është avokati tjetër Genci Gjokutaj. Që njerëzit të kërkojnë dhe të marrin drejtsinë e mohuar. Ky është një rast i paprecedent kur një gjyqtar vjet përpara prejudicisë penale familjarisht burgoset pa çerek prove. Dhe rekursi që ne do të bëjmë gjykatë lart, ne si avokat nuk dim të themi sot nëse në çfarë afatesh do gjykohet, për shkak se ju e dini që gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese janë të zhbëra dhe nuk gjykojnë më. Sot nuk po jepet drejtësi. A u paraqitën prova shpesh sot nga prokurori? Jo, provat janë po ato që kanë qenë në gjykimin shkallë parë dhe që janë në favorin tonë si mbrojtje, pasi në të gjithë fashikullin që është administruar tashmë gjyqësor, nuk ka asnjë provë direkte apo indirekte që të provojë që dy bashkëshortët janë subjekt veprës penale për të cilën është caktuar masa e sigurimit shtrënguese, pra arrestit në burg ose arrestit në shtëpi. Për fat keq, kjo ndërtesë tu mbrapa përfshir dy krahat e saj, krahun e djathtë SPAK-un dhe krahun e djathtë gjyqësorin, kanë bërë indietro. Kanë bërë indietro për shkak se në praktik, në vlerësimin e provave, po aplikojnë sistemin inkuizitor. Pra, siç e bjen policia gjyqësore materialin, ashtu dhe vlerësohet materialin. Ndërkohë që kodi ynë i procedurës penale përfaqëson sistemin akuzator, ku provat merren dhe përftohen në analizë nga debati gjyqësor. Atëherë pse vim te arbitri? Atëherë ta ndryshojmë kodin e procedurës penale. Nuk po shqyrtojmë detyrat të cilën e kanë funksionale. Të cilën e kanë funksionale. Se është paragjykimi. Është paragjykimi që i kanë bërë zonjës Mimoza Margjeka në të kushtet që s'kanë asnjë provë ndaj saj, kanë futur, kanë implikuar bashortin vetëm me një vrojtim sekret. Zoti Gjokutaj, zoti Ilia, të gjithë të paraburgosurit, të panderurit këtë gjë pretendojnë që nuk kanë kryer asnjë vepër penale. Jo, do të dallohet. Nëse ne dallohet pozicioni, ta kuptoni qartë. Nuk ka absolutisht asnjë atribuim, asnjë provë, absolutisht asnjë provë materiale kryesorja që të implikojnë ish gjyqtaren në këtë aferë. Ju e keni në dorë tashi, lexojeni dhe pasqyrojeni. Genci, duhet dallojmë pozitën e dytë mbrojtur prej nesh me pozitën e personave të tjerë në hetim. Nëse për personat e tjerë në hetim ka transkripte që provojnë elementë të figurës krimit të ushtrimit ndikimit paligjshëm, për të cilin dhe e ka regjistruar prokuria çështjen, për të dytë mbrojtur prej nesh nuk ka asnjë provë tjetër lidhur me për veprën penale për të cilët është caktuar masa sigurimi ndaj nesh në rastin konkret.